Dakor, jemi përsëri me zërat atyre që marrin pjesë në këtë protest, ndërsa përballë shohim edhe shqiptarët të cilët mbajnë radhë, ama nuk ka as pak përballje mes mbështetësve të Ramës edhe atyre që protestojnë. Ju thoshtë diçka më përpara që kemi parë vetëm tre polica në të dy. Po, e vërtet. Dhe kini parasysh sa e madhe është frika ndaj ligjit. Dhe këta njerëz këtë duhet të kuptojnë nga të dy anët. Që atë që duan shqiptarët, qoftë ata që ikin, qoftë ata që janë, është vendosja e ligjit. Ne jemi një vend ku ligji gjithmonë është përfillur. Thonë tash që ka një, do shta një loj përmisimi në kohën e parë luftës dy dhjetorore, për e vërteta është se dhe atëre ligji ka vuajtur shumë. Ka qenë jashtëzakonisht i korruptuar. Kohën e komunizmit, ne dim, kishte një ligj që dukesh drastik, pa i një farë mënyre kishte brenda ideologjinë. Nësa pas viteve 90, brezim paktën është dëshmitar që ligji ka funksionuar në dispozicion të pak grupeve, të pak individve. Dhe mund të shikoni vetë këtu, do me thënë se policët asë nuk kanë dërhyrë, asë nuk kanë drep, asë nuk kanë treguar asë një loj forcë, kështu. Ma dhe shikoni edhe ke dera e hyrjes, është një derë fare e thjeshtë. Dhe nuk as ngutje për të futur, nuk as problematika, ndërsa mjafton këto barierat që kanë vendosur për të ndarë palët. Se cili përqëndruar në radhën e ti dhe shqiptarët, vetëm pak metra më tutje për të protestuar. Një prej shqiptarëve tha pak më herët në A2, atyre që protestonin që Edi Rama do duhet vinte më së pari si kryeministër në New York, sepse ka ardhur dy herë brenda muajt, nuk ka patur takime shqiptarë, dhe pastaj do vinte si kryetari i Partisë Socialiste dhe të kërkonte votën e diasporës për 2025-ën. Unë kam përshtypjen se ai ka gabim perceptimi, se Zoti Rama mbas fjalës, Zoti Rama ka mbajtur dy fjalë në OKB. Ka qenë fjalimi i parë në datën 22 ku shpalli edhe shtetin Bektashi, që ishte samiti i Tiranës, diçka e tillë. Ishte fjala e rezervuar pastaj për kryetarët e shteteve në datën 27 Moskapoj, dhe pastaj ka pasur një takim me shqiptarët e Amerikës. Por një takim spontan, ngushtësisht i organizuar? Këtë nuk mund të dim, sepse të paktën këtu propaganda në vëndin tonë është e tillë, sa që gjërat e vogla shiten të mdha dhe anasjeltës, gjërat e mdha këtu kalonë, sigur mos tjenë asje. Po janë takime që kryer të shteteve, apo edhe zyrtarë të lartë i organizojnë, sa herë kanë fjalime në OKB, për shembull? Keni të drejtë, po çdo kryeministër, pa tjetër që është interesuar që takoj komunitet shqiptarë. Problemi është i përçarit shumë të madhe të shqiptarëve. Për ne ju thash dhe rastin më për para të zonjës Nikoli. Ata ishin gati mos të dëgjonin, të prishnin mbledhjen, se ta të dëgjonin në vetën e parë, një funksionaret të shtetit të tyre. Dhe mua më vjen keq që në disa raste shqiptarët Amerikës për cilin ato dasit shumë të madhe, shumë të mdha të vëndit tonë atje. Dhe kam frikë që kemi ngellur akoma komunitet më pak e emancipuar nga në demokratike dhe në shtetet e bashkurat të Amerikës. Sepse këte shikojmë nga organizmat kryesore të tyre, vatra dhe pjesa tjetër, të cilat duken që po thuaj se nuk e njohin Shqipërinë, dhe Shqipërinë nuk mund të njohësh vetëm duke kritikuar Berishën dhe kritikuar Ramën, po duke të reguar edhe se si mund të ecë demokracia e vendit tonë. Ju pyeta pak më parë nëse do të flasë për Metën edhe për Berishën, dhe thatë që do të mundohet që të shmangë komentet për vendimet e drejtësisë të paktën. Vite më parë e kemi konsideruar ndoshta edhe një gabim apo gaf enkas apo jo të kryeministrit Rama për presidentin e ri të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Largë qoftë ka qenë shprehja në atë kohë. Tani jemi përsëri në periudhë zgjedhjesh, madje hym në javën e fundit, në ditët e fundit të një fushate të hedhshme për zgjedhjet presidenciale të 5 nëntorit. Do të flas Rama për Trump dhe Harris apo ka mësuar nga gabimet e shkuarës? Jo, unë besoj që Zoti Rama është pjekur të paktën në pjesën e marrëdhënieve ndërkombëtare. Dhe ju e keni parë që të paktën organizimet e tij, po dhe përqasja në takime dhe fjalimet e tij,
nuk ka të sharë në disa momente. Për shembull, fjale që mbajti në Parlamentin Europian, me gjithë se u kritikua dhe mund të gjejë element kritik, për shembull, kritika personale që i kam bërë ishte që du t'i kushtonte çik më vend Shqipërisë. Mm-hmm. Por artikulimi që bëri për Kosovën dhe mos harrojmë që Kosova ishte para momentit të Këshillit të Europës, ishte disa javë përpara, tregon realisht që e ka vizionin për t'u përballë në situatën ndërkombëtare. Por kjo ka sjell handikapin e madh që me këtë lloj zotësie zoti Rama sfumon të gjithë problematikat e brendshme. Dhe ashtu si zoti Vučić në Serbi, më vjen keq ta them, ti nuk e gjen në opozitën të pranishme, ose e gjen të denigruar në formë të tillë, sa që po thuaj se të huajt tashmë bëjnë gjithmonë më të painteresuar për ta. Kjo po ndonë